para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Antigona Ramosaj, nëna e dy artistëve Beatrix e Alban Ramosaj, ka festuar së fundmi ditëlindjen. Për 50 vjetorin e saj ishte organizuar një super fest me plot të pranishëm. Nga Amerika, rrugëmori dhe motra e saj, këngëtarja e mirë njohur, Elbëria Turgjonaj. Pamja nga festa ka postuar triksa, e cila duket se ka shijuar pa fund këtë fest, ndërsa ajo ndau edhe momentet më të mira të natës në një përmbledhje të shkurtër.